Përshëndetje gjithëve, mirë se u rikthyt me një video të re. Unë jam Zotar Krasniqi që ju shpeshen e lavet për këtë video dhe tjera. Sot, që që kemi po për prejnë këtë kalumë që ja kumë bu me dinës, sot e kom njetë mja bu edhe anikut njetin prejnë. Se e kumë po krejt ju në komente, keni shkru, bëjanit njetin prejnë ka anikut, bëjanit njetin prejnë ka anikut, edhe me nua, pëse mës me bu njetin prejnë ka anikut. Pa bush. Na ba halal se... Po besej shumë që ka me pos një reagim të mirë prej anikot pëse se babushi më sume mu babushi menej që ka mu mërzit. Po, na është edhe së mërzit e të hysh të këshirëm që ka përbohet. Mos arroni me këshirë dhere në fund edhe mos arroni me bu like, subscribe edhe share për këtë juve që se keni bu. Mos arroni me prej ka të zilen edhe ju lutë na që keni mundësi shkoni bo ma një follow në Instagramin tim Donar Krasniqi edhe po ashtu shkoni bo ma një follow në TikTokun tim Donard Krasniqi edhe për kësi video lit s'keni qka me prit mo edhe më sarani shkru një komente nëse dëni nëj video tjetër ju me posin bas të shirës ju ku me realizu po ashtu ku me realizu edhe një Q&A pyjtje edhe përgjigje do me do kitë pyjtje qa mi bën një ku mju përgjigj në një video s'kem qa zgotu ma shumë vazhdojmë qëta është janë të dosht me thira Nikun e ku mlion kamerën qëtu në salon të një bas, ja kom qitë për mi një qebe për mos më vrejt, një palume, një qebe palume pra jena të dosht me thirë anik babushin shumë në spike Halo Babush Halo Oj Qaj të bua, bob? Qo është të është pepse? Se vëlloj, babush e kam një hal E më dhëtë me full me ty, a më nëshë më orë të e ne? Po Hajtë babush se jem ka gjakes, jem kam nevoj me full me ty Shaki? Hajtë babush, po të vjen këtë fullëm Ane, ane Hajtë babush, më së vë në Hajtë të Hajtë të Qaj ka gjithë më raftu Të këshyrum babush, së të është në vjen Të këshyrum, rakimin e ti Qa në thira? Qa bune, babush? Qa ke pru këtë kufer? Ha? Qa ke pru këtë kufer? Ate be Qështë kam? Qa ke pru këtë far kuferi? Po ta pun qështë Qa pune? Qështë kam ty, që ke bu? Qështë kam ty, qështë E kon shkull? Po, në shkull të më kam Po të me di qaj saj kufer? Babush, nëse të më në më bu një prank Ska ka mirë më në kërkojnë A si rjesë të ashtë? Spa s'ka ku merë Në s'ka të qanë i na? A bosh brez A i ka zonë prek? Ka zonë kërkojnë ka mirë Kërre, bosh Se më me dhe me dina shkun të dojtë Po? Te shkun të dojtë? Tani me marra të dyja Më vesh prekën, apo? A i ki prek? Prank e ki, ba prank e ki Unë e di që prank e ki Se kam për prank, bo përsa në... Anik, mu së më bë nervës të tash Pa përshë në... Përshë taj që uve me dinën e... Momen të dojtë shumë Po? Së tofë të me thirë asë dhe në ishë në zëtërijë në asë kërkënë Po? E të ashtë të? Së kemi shku kërkënë Se e di që e ki prank Së është bë bësh prank? O nuk ka prank, Anik, nalë, Anik Oj, oj, unë e, unë i këm hongër shumë, shumë prank, anë nësa prank a këm hongër e në Babush, nuk është asë prank, asë kur gjë heqë Babush, nga veç pak, Anik, për në mërë kam stash A, e më të të dukë që për bëhe i gore, në isen ju, nalë mo Unë e fatat Serjez jina të full Serjez jina të full Qërë e biletën? Që të halëzoj biletën që e këm zero O të gjimler jem që më ka që biletën Që më këtë që i që të fjohën t'i kam Që, a është ke bileta Prishtina Osla, për shkërun 2024 të tënë A për shkërun? Ka marrë dhe gjimler jem këta? U në ku me shku Qërë të nartë Krasniqi A për shë? Qa se u te këmë zirë biletë më në shku? Nëse ke bu fotokopje në asë në naj? Jo, bre, bo për një naj. Fotokopje ke bu. Pa bosh, pa qa se u te këmë shku? Unë i këmë po vete të... Pa qa se u te këmë shku në zëtë për të bëjbe që këmë shku? Pa qa se u te këmë shku në Nërvezi? Për me kja? Pa qa se u te po? Në zëtë
bi? Ishte prime për neve. Prime po posh. O smujta me thonë tëm nga smomi, ta smetine, sa s'kërkojna. E ki prime? Për neve be babush e jam. Sho se u ti babush s'po trajem për neve e kam. Qysh, aspa dit, vloz, denise, dërini, kejt, aspa dit, as medina, këpë medina, me syku, me syt ju kanë mush, lëtë. Po, e ba bësh, po, atë ditën, e kumë po vishë kështë hajkore, po, në më shkje për një meka. Qysh hajkore? Ajo, kumë vishë prajnë, po, qështë ashtë për një meka. Sho zëvde, e për biletën që e kumë zirë, e petë, në krasni që shkrujke. Qysh? Qyhet që të tani? Këti që është prank? Pa bësh prank nuk është, mua më shtin e në kryqë nuk ka prank. Biletën të kalëzëva, pa të bëjbën zëtë që këmë shku. E në cënë dita është ajo biletë? E jesër me në gjësë këmë e ikë. Po sonë të këmë njështë për shkëpë, se në shkëpë këmë ullë thupi shkupit. Tre me në gjësë e këmë aeroplanën. Të që të është edhe pak, bilem E bu me një, kjo, gjigje... Po këshore babush? Gjigje, ge me tina të tranohen. Me dive bopo. Me tina kojke. Me dive bopo, nga më tem për që ta të kom thirë ty. E tjert? Ku jem tjert? Kur kam se kom thirë, ve shteden. Heq kërkoj që si kom kalzone që kom është kom. Ve shteden, babush. Po më rëzit në fart. Po ty t'ka ma babush, ty ma... Ma du pe këtë jenë vetë mishë. Po hide që u merë mu në video sene. Që u merë në video të ashtë s'kine. Uaj unë kalëzë këtë për gjamë uzët me marë. Vesh Medina, momi jëtë, këtë familjarë të tjerë të për marë vesh. Ta një për shambullë kërë vjenë, momi jëtë me Medina në të zxenë ty kërë gjë. Menuin që t'ka marë në e kushë në e senë. Po babosh, po në... Ti edhe që të dushëm ty, juve që të marrë video asene, për ti edhe që të dushëm në ty. Po? Që ta babo shumë se një këmë kalëzu kërkoj tjetër, veç ty këmë ujtë më të kalëzu. Ase edhe në momen të na? Po e dobre... E dobre momen të em, po... E pëse s'pi kalëzën? S'po du babo shë se mërzitën. Më s'mi pëshet se ta vëllinje se po bënë nërvës të ne. Ma... Shumë të po e gora ne, këmë për një me e këmë. Hej, që të tani ty? Mu me kojtë më vjenë. Po, qysh përshkan? Qysh përshkan? Qysh më marrë mundi qysh që a, më shtenë më kofera. Ti pa përshki me shumë shkullës. Pe kuptoj për shkullë, po... Po s'pëdu me t'lonë vetë, pe kuptoj për shkullë që dhëtë me shumë shkullë, po s'pëdu me t'lonë vetë. Mu që më shtenë më kofera dhe qysh, mu më shumë nësë më në gjithë. Po thot që mujna e provu në kufer me të shtia. Po, në është në dzenë. Po mërë në dzenë? A, jë kjoj vogën është. A, të e merë një më të madhë. Ja, për babë është më zbaj gore dhe te. Që në ka dhe haj gore? Që në shtë? Haj gore dhe te. Jo, së farë haj gore, vlo. A, i kipë... Babë është njëmë shumë mërzit shumë. A i kam këllë dëndrejt, a i kam brandë që të ashti? Babë është të kallëzoha biletën. Me se ke bu fotokopje. Po shë zëti jo. Po shë zëti ku me shku në Norvegji. Por i me ha? Po shë allohëm po. Po të bëjbej babësh. Pesun pesun mua. A ki ishte për i me ha? Për një me ha babësh. Për një me kështë? Për një me shku. Për një me? Për një me? Po allohë. Po shë zëti po. A i ka kesh pa. Pa shazë... Ashtë prejmë se i ka kesh! I ka qëtë dëmë... Po t'je di që vetë keshë... Po e ka më biletën, babush? Biletë ashtë e jemi që kjo... Qërë, Prishtin... Aeroplani Oslo, Donart Krasniqi, ashtë kjo... I sotin, me sotin kime shku... Qërë... Sotin... Prill... A... Po s'ka një... Jo, s'prill po kësene... Qërë, Mars... Në? Që, mërës, që, pëshe, i ki qënë të nekratë, pëshe, bobi më kanë zirë biletën, do të më më shku. E ta një... A ti me gjithë një njëzëtarë. Shko me ratit kursime, fëtua.
Ku në zëtarë, që po të vinë në zëtarë ty? Shko më përshën pare për Norvegji, pa me qëtë në zëtarë. Pare në zëtarë dhe Kosovës nuk mujna. Pa me të mua, më nëshme me qëtë. Me dhonë, me ti dhonë pare, ti dhonë pare, të amon. Gjej me pire qëtë në zëtarë, po. Hajtë në stanin se dhe që shë amarë të vinë në 5 zëtarë të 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 50 të të vinë të mënë, më nërbëjmë në shkëp e pagunat të biletën të shkëp e me të najpare të blinë qka me hongër. Andere të bërë. Mërë zëjtë në bërë dhe bërë. Ta është 4 vjetë. Pse për shkën? 4 vjetë? 4 vjetë? Qka 4 vjetë? Ty bërë shkëve. Në la bu në abit ty bëshkune. 4 vjetë të shkuje. Aha, të shkuje. Asë më bu në video për YouTube. A, nëse shkën... Nëse shkën nuk pjo me shkën. Nuk do. 4 vjetë sënë të shërë bëbush. Asë në të ire me kamerë, asë kur gjë. Ja. Nuk pjo me shkën. Bëbush, 4 vjetë s'kina më bu. Po nuk pjo me shkën. Jam zërë, në ashtë taj kemë zërë biletën 2-3.000 erë, më një ma një mu fort, s'ke me shku jo. Të në qmello në YouTube-ën, pa video të una për një 4 vjetë, këta një këti u bëjmë subscribe, atë këti senet. Veshën në për video të zbënë. Gjush, da këti tani këti video të hegin atë të bëjnë unsubscribe. Pse? Su ke mu. E ti përmon qanelën tem? Po vëllon në përmon. Une që komponu pej vogël për qanel temin, ti përmon që tash? E mojë vëllon, shtash. Së me ardhëne, ta mushim komentin ku është Aniko, ku është Aniko, pa në ta bojnë unsubscribe, unfollow, okej. E për ty a i bojnë ma shumë subscribe, a kësha pësë përbën 100.000 kër i ke thonë ti? 100.000... Kër të bojnë atë video në tjetër, shambull, i thami bu 100.000. Pa bosh, nejse. Më të të me iqë të shatë pak. Kuvdukun. Pasha, zëjotin s'ke me shku, më së më bë nërgës qëtashti. Zë pasha, një ala nuk i me shku. Më ishe me shku, nuk t'lo me shku. Qe? Pa bosh, kërë... E, pa bosh, s'ka, nuk t'lo me shku. Pa bosh, gërbet i kota sa. Nuk ka të ime, nuk t'lo me shku. Që të pët ka lëzaj, qe? Këqërë, nuk t'lo me shku. Jësë i ka. Qështë babush, pëmlen ty mu, pëmlen mu veta, në gjithë i mësu me ty gjithë rësha. Bëshëm video bashko, knashëm. Plus ma ke gjithë një femën. Ke qëmë Prishtina malë, fitnesa. Jena knashë në dy bashkë. Në ti babush, për ka morë fëndë. Ska morë, fundi kërës morët. 4 vjetë s'kina më po. Jo, nuk kina më po. Këse, kina më po. Kësha dhe vetë vedin që s'kina më po. Jo, kina më po. Mëngjes, kina më po. Si qona mëngjes me shku në shkullë, kina më po. Problem, babush. Ja, se problem. Në këtë ty me bo problem. Ja, ti mu shumë lënë me bo problem, po më në të të me ikë. Së të të me ikë. Me pojë, sa është ti me thiron e momentën e Medinat, që me shka, ja, unë njësë dënarë, që me shku në kërë, në shkëp për, në këse, në Gjermuni. Nërvegji, beshfar Gjermuni. Nërvegji, Nërvegji, me bo ato të ranuan. Tërën, tërën. Që që babash? Të ardhjën baterijën të telefon të ardhjën. Të ardhjën këta të aeroplanit, ku, ku, që aj piloti për më të ira. Qërë aj piloti për më të ira. Allo! Prit, mëse nësë aeroplanit, si qëta zhvi? Të të me shku, po bosh. Të të me shku. Hej, ama është pak? Ama është pak, ama është? Jo, jo. Që përdo me thonë? Ama së një di që aj thonë. E vesh ti thafsh të thuj që është. A në që është të i thëmë, bere. Thuj që është të thuj, falj, se për... Që për djollë... Për bere për qëta? Jo, jo. Bere që... Që djollë i migës të temë, falj me djollë i migës... Jo, shëta e për telefonë. O, bere vesh për të më falj. Po falj që është të, se për të njët. Jo, për të njët. O, nuk njët. Për njët, për njët. Bere për qëta? Për njët, që është të e
Me se pritë në ordin hej, si s'ka me ordin. Jo, se ka me ordin, ka me ordin. Jo, ka me ordin, vi. Jo, s'vjen. Nëse Arpion e erë, shirë. Falenderit shumë që kërë këtë video dhe jmë pënd. Mos harroni, nësë ju ka pëlqy, mos harroni me bu like, subscribe edhe share këtë video. Se video të tjera, babushit më dëkës janë i kësh. Në mërzit e pa, ndoshta me janë një smekoj. Po ta më kërë ndoshta me janë një smekoj. E që këshyra telefonin. Thash, kërë kështë të kokan telefonin, ta në të këshyre kamerën. Ta më që atëherë më që të su trupi. Ju bre. Mos harroni gjithë ju që se kini subscribe kanalin, me na bu subscribe. Kjo është babushi jem, edhe që shkrejt e jeni të e ly panikin, që ku babushi, e kena bu një video me babushin, ja kena qunë një prank klit. Falenderit shumë, mos harroni me bu like, subscribe edhe share, edhe... Follow në Instagram dhe në TikTok dhe në Facebook, edhe... Mos harroni me bu subscribe, qëtashtë i kena bu 40.000, faleminderit që keni bu 40.000, dhe mos harroni mi bu 100.000 subscribe. Bravo, do me dhomë, mos harroni me bu 100.000 subscribe, faleminderit gjithë se cilët për juve për çdo subscribe që keni bu, pa juve kjo nuk i shkon absolutisht e mundshme, e ju një është me bu video dhe mjë knoq juve me content, e juvja është me na këthy me një subscribe, me një like dhe një komment pozitiv. Falenderit shumë, shihemi video në radhës. Vetëm.